Kosova, gjatë kësaj periude, u kthye në pikë të rëndësishme tranziti. Vetëm në ditë të vështira, njihen virtytet e njeriut, dhjetra familje shqiptare, hapën dyert e zemrat, ashtu si u thoshte kanuni I lashtë I maleve. Kjo ka qenë këtu, barem këtu ka qenë një shtëpia mbi duqan, që ka qenë duqani, aty, për mi duqan kemi banu ne si familje. Në të banim ka qenë edhe doktor Hajim Abravaneli si mjek. Doktor Hajim Abravaneli kishte rënë rob në duart e nazistëve që do t'a dërgonin atë dhe të tjerët në ndonjë nga kampet e përqëndrimit. Allan Rezniqi arrin të nxjerrë doktorin nga kampi duke I veshur atij rroba tipike shqiptare. Më kujtohet historia e familjes Rezniqi që kur isha e vogël dhe jetoja me gjyshërit e mi në manastir. Ata bën një nga aktet më të guximshme të kohës, duke shpëtuar jetën e gjyshit tim, Hajim Abravanelit, por edhe të shumë hebrejve të tjerë. Ata qenë të ndryshëm, kishin kulturë e besime të ndryshme, por qëndronin nga e njëjta anë, nga ana e moralit human, nga ana e dashurisë për qenjen njerëzore, që nuk ishte asnjë faj tjetër, përveç se ishin hebrej. Gjatë holokaustit, 99% e familjes Mizraki janë të zhdukur. Është e njohur historia e mënimit 10 mars të vitit 1943, ku 84 anëtarë të familjes sime I kanë quar në fabrikën e duhanit, derisa më pas I ngarkuan nëpër kolona. Në Prishtinë vinin dhjetra qindra hebrej nga të gjitha pjesët e Serbisë për të kaluar më pas në Shqipëri, ku asnjë qeveri nuk dorëzoi asnjë hebrej të vetëm. Edhe pse regjimi italian që më tolerant ndaj hebrejve, bashkëpunimi me ta dënohej me ligj. Megjithatë, familjet shqiptare në Kosovë hapën dyert për nevojtarët, edhe pse çmimi mund të ishte shumë I lartë. Familja Allan Rezniqit në Deçan ishte vetëm njëra prej tyre që strehoi mbi 30 familje hebreje dhe dhjetra të tjerë që e përdornin shtëpinë si stacion tranziti. Përveç David Kuenit, që ka qenë aty, ka qenë një sabitaj, nuk e di akon maj më shumaj, shumë, barme pakësëm gacmaj kem gucke adhe ashtu me fjarë, por zgudzojshë me ju kundërvu se baba Benjamin qërtojke, adi zdut ashtu, dhe kështu që shumë mirë kemi kalu, ma Wolf kanë fillu ma ardhë ata, ka fillu ma ardhë sëllë ma konforti, me bashkëshorten edhe qiken I veten dhe shorten dodunën, masën ka dhe Rafael Natan me të shoqen Esterin dhe qiken Suzika, ka ardhë Habishi me të shoqen. Pushtuesi italian besohet njëkohësisht se mbajti një qëndrim të favorshëm ndaj hebrejve dhe komunitetit të vogël hebraik të Prishtinës. Por të dhënat e kohës që gjenden në Ministrinë e Mbrojtjes Italiane dhe të cilat janë nxjerrur nga një studiues flasin se nuk ishte e tëra kështu. Italianët filluan të shihnin me shqetësim se Prishtina po kthehej një pikë të rëndësishme tranziti. Kjo I shtyri ata që të japnin fund kësaj situate. Ata vendosin që pjesën më të madhe të hebrejve që gjendeshin ato ditë në Prishtinë të merrnin dhe të burgosin fillimisht në një shkollë në atë periudhë të sezon verore dhe ata vendosin që të vendosin në një shkollë të braktisur, domethënë nga xhënësit. E pastaj kur filloi sezona, kaloi, filloi mësimi, ata I morën ata dhe I dërguan në burgun e qytetit të Prishtinës. Ky burg, që nga italianët quhej burgu mbrojtës, besohej edhe nga vetë të burgosrit të ishte I tillë, por më 15 mars 1942, nën koloneli italian De Leo urdhëroi të dërzohej gjermanëve grupi I parë I hebrejve që gjendeshin në burgun e Prishtinës.
51 vet ju dorëzuan kampit të vdekjes. Në Shqipëri, autoritetet naziste komunikuan me autoritetet shqiptare dhe u kërkuan që të gjithë hebrenjet jo vendas të ju dorëzoheshin autoritetet naziste. Kjo u refuzua kategorikisht nga Mustafa Kruja, I cili në takimin që pati me autoritetin më të lartë italian në Shqipëri, Francesco Giacomonin, I kërkoj ati që hebrenjet në asnjë mënyrë nuk duhet të dorëzoheshin autoritetet naziste. Në atë moment është vendosur, siç na dëshmojnë edhe të dhënat e më pasme, që hebrenjet të vendos hebrenit nga Kosova, edhe hebrenit vendas, por edhe hebrenit e ardhur të ktheheshin, të futeshin në Shqipërinë e vjetër, në Shqipërinë londineze. Në këtë periudhë hebrenit kosovar ishin grupi I parë, të cilët u danë në disa grupe. Vendosën që të shkojnë në Shqipëri dhe të vendoseshin në qytete të vogla shqiptare. Ndërkohë që një rrjet I tërë shqiptarësh që organizuar në mënyrë të shkëlqyer për dërgimin e hebrejve në Shqipëri, nga Prishtina, ata përcilëshin për në Deçan në shtëpin që Allan Rezniqi kishte ndërtuar enkas për ta. Pastaj u përgatiteshin letër njoftime të fallse për të vazhduar më tej udhtimin. Përmes firmes vllazër Spahia, sepse baba s'ka pas automobil, Por ka përësit e prezident automobilin, sa ta kanë pas agencionin, dhe e kanë përqu automobilin, e kanë marrë ata personat të cëtë njën dërku për Shqipëri. Kur e brendit donin të iknin nga Maqedonia, nuk iknin në pjesën e pushtuar nga Gjermanët dhe në atë të pushtuar nga Bulgarët, që ishin të njohur për antisemitizëm, e vetmja rrugdalje për hebrejt që është Shqipëria, dhe hebrejt që arritën të dilin në Shqipëri shpëtuan. Baba e tini ishte kon burgosur internu në Shqipëri. Për Shqipëris, kër I kanë pru intelektualt këto në këtë logorin e artur qytit Prishtines, ishte kon edhe ajë atë. Për këtë, kër e ndalë në pushim, ajo është I ka ypen tren, për trenit e në autobus, e në për e ka ardhën dëqenë. Në momentin e ikjes shkon tek familja Rezniqi, familje të cilën do të dëshironte çdo popull, e sidomos populli shqiptar ka përse të mburët. Familja Rezniqi në kohën më të vështirë ka guximin dhe trimërinë që t'u ndihmojnë njerëzve që janë në rrezik dhe të ruaj jetën e tyre. Këtë nuk e kanë bërë as për pasuri, as për përfitim, e kanë bërë vetëm se janë të edukuar në këtë frym. Për fat, ata që kanë shku për këtu, kanë shku këtë mirë. Unë jo historinë që për një natë, babit ju duhet të mësonte një dov la ilahi për të paraqitur si boshnjak, këtë përmendët deri sa vdiq. Kur mbriti te stacioni I policisë, policët dyshojnë që është boshnjak dhe diturojnë të thot lutjen. Ajë nxjerr letrën nga xhepi, pasi nuk e mbante mend lutjen dhe lexon. Një zyrtar I kuptoi që nuk është boshnjak, por Allan Rezniqi u kishte përgatitur atyre dokumente adekuate dhe ata vazhduan udhëtimin. Fatmirësisht, bazuar në mikrofilma të cilat janë zhvilluar dhe gjindën edhe në arkivin e shtetit shqiptar, edhe në arkivin e shtetit bashkurat Amerikës, e ekzistojnë dy lista, të cilat të marrura së bashku e bën një numër prej rreth 500 personat. Aty I gjejmë emër për emër, datën e lindjes, profesionin, ditën arrestimit, arsyen e arrestimit, të gjithë të arrestuara nga divizioni SS. Në të dyja listat, e para që përmban 249 persona, gjinden 32 hebren. Ndërsa në listën tjetër që thot transportimi, por nuk saksom se për ku, besohet që për një prej kampëve të brendshme që gjindej në për trojit Jugoslave të kohës, gjinden 239 persona, prej tyre vetëm 2 hebren. Numri total është 34 hebren. Ne kemi emër për emër dhe mbi emër për mbi emër se cilin prej atyre hebrenve cilët janë arrestuar. Pjesa tjetër janë në shumicë dërmuese shqiptare ose sërbe dhe malazeze. Ky është momenti më I vështirë njerëzimit kur vlerat njerëzore dalin në dritë. Në momentet të tilla tregon vlerat e vërteta humane. Një shembull I shkëlqyeshëm është familja Rezniqi që sakrifikuan jetën e tyre për shpëtimin e jetës së të tjerëve.
Kjo është vlera më e lartë e kësaj familje, sikurse edhe e shumë familjeve të tjera shqiptare. Mnogo drugi Alban sikur. Pravë le. Hazar Noel Borot Hamaim, la shumë.